Nëse keni një ide të re dhe një mendje krijuese, tashmë ka një port ku mund të trokisni dhe të merrni përgjigje. Është Agjencia e Industrisë Kreative. Do të bisedoj me drejtorin e Agjencisë së Industrisë Kreative, Jonid Gjorgji. Do ta themi në Bashkinë e Tiranës, një agjenci në Bashkinë e Tiranës. Mirë se vjen si fillim. Mirë se të gjitha dhe është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit, shumë urime dhe shumë komplimente për të gjitha projektet e organizuara dhe realizuara deri tani, të rinj të cilët kanë patur mundësinë të shprehin, të prezantojnë dhe të marrin përgjigje për projekte të cilat apo për disa segmente që ndoshta as nuk i kishim menduar se mund të jetë zonin edhe mund të gjallëronin disa zona të Tiranës. Po. Ti nisë bukur, shumë bukur, domethënë që nëse ke një ide ose nëse ke një projekt, të gjithë njerëzit kanë sado pak e kanë atë domethënë kreativitetin mendje. Kush më shumë e kush më pak e ka. Të gjithë kanë nga një ide, që her pas here kanë të fjetur, her pas here mundohen ta realizojnë ose ta konkretizojnë si gjë. Kështu që ne agjencia kreative që kur u krijuan thelb ishte për këta njerëz, domethënë për këta njerëz të shoqërisë e cila edhe pse shumë ide krijuese mbase nuk i kishte vënë punë, tashmë t'i filloj dhe t'i vej në punë. T'i vej në punë me ndimën tonë, me ndimën e gjithë komunitetit që ne përfaqësojmë, por dhe me ndimën e shoqërisë, dhe me duke bërë disa element bashkë, që këto ide të fillojnë edhe të materializohen. Edhe jeta vetë e shoqërisë të fillojë të anoj ose të fillojë të përkoj pak nga jeta, domethënë nga një jetë sociale pak më kreative se sa ishim mësuar. Domethënë ky është qëllimi kryesor i Agjencisë së Industrisë Kreative kur krijuam. A është një hapësirë vetëm për të rinjt apo jo? Absolutisht. Absolutisht. Domethënë mendja kreative, që kur them mendje kreative, ide re, i drejtohemi të rinjve. Mendja kreative është nga mosha 5 vjeç deri në fund të jetës tyre. Domethënë njeriu nuk pushon kurs krijuari. Kështu që nuk është e dedikuar për të rinj, është për gjitha moshat, por duhet kemi parasysh që shoqëria shqiptare është shoqëri e cila është shumë e re, sidomos shoqëria e Tiranës. Është shoqëri e cila mosha mesatare është më pak se 30 vjeç. Kështu që do dominanca e kësaj, dominanca e njerëzve të tjerë është të rinj. Dhe ata janë më aktivët, që është e vërteta, janë dhe njerëz të cilët kanë dëshirë të eksperimentojnë atë kohën e tyre si të lirë, po dhe si kone e punës tyre. Me gjitha të thirja, u drejtohet të gjitha tyre që na shohin tani, nëse kanë një ide të re, nëse kanë një ide originale, si duhet të vijojnë, pra duhet të sjellin projektin të kju, si procedohet? Absolutisht, ne mbështesim përgjithsi shumë ide që janë inovatore, ide që lidhen me kreativitetin. Industria kreative është ka një gamë shumë të madhe fushash, do me thëmë përveç të arteve, do me piktura, skulptura, teatri, filmi, video, përfshin edhe fashion design, përfshin edhe arkitekturën, përfshin edhe teknologjinë, çdo gjë që krijohet është pjesë e industrisë kreative. Do me thëmë, gamë është aq e madhe, sa i pothuaj se përfshin të gjitha jetët të gjitha pikat e jetës shoqërore, sferat e jetës shoqërore. Kështu që ne patjetër nuk mund të mbështesim ose nuk mund të jemi krah të gjithëve që na vinë, por që pse jo, kur janë ide të bukura, ide të cilat nuk gjejnë vetëm mbështetjen tonë, por edhe mbështetje të domethënë donatorëve tonë, të njerëzve tonë që na përkrahin. Pse jo mos mbështesim dhe ne. Gjithsesi, kur vjen dhe prezanton idenë e tij, beson që ajo është një ide shumë e mirë, patjetër. Kush e vlerëson nëse ideja ime vlen apo jo? Përgjithsi, do të mbështetet apo nuk do të mbështetet? Kemi grup madh njerëz me të cilët i diskutojmë idet, me të cilët i rrafim mendimet, janë shqiptar, janë tuaj, në gjithë ato networkun tonë të industrisë kreative, arrim të diskutojmë dhe të marrim një feedback për se si do shkojë kjo ide ose ky mendim. Sa interes ka patur? Sa projekte janë prezantuar deri tani? Jo domosdoshmërisht dua të evidentojmë shifrën, por të kuptojmë se sa i vlerësojnë hapësirat e reja që krijohen qytetarët.
që në momentin që u hap, pati një fluks të madh ose pati një fluks të madh idesh që erdhën dhe projekte që erdhën. Një pjesë e mirë e tyre ne i mbështetëm për që gjetën vend, domethënë janë zhvilluar në qytet. Një pjesë e tyre janë në procesin cilin po zhvillohen. Së fundmi sapo mbyllëm një ekspozitë për novelat grafike, të cilat ishte një risi për qytetin, për Shqipërinë, sepse novelat grafike është një zhanër i cili nuk është lëvruar, nuk është lëvruar shumë shpesh në Shqipëri. Kështu që fillojmë njëherë mbas saj të kemi festivalin e filmave VR, gjithashtu që nuk është bër kur më parë as në Tiranë as në Shqipëri. Të ndalemi një moment ta përshkruajmë këtë projekt, pra çfarë do të ndodhë, çfarë do të presin qytetarët? Festivali VR është festival i filmave për fëmijë. Po. Dhe filmave të zhanrit të caktuar që janë virtual reality, domethënë filmat ato filma që shifen me anë të atyre syzeve që ju mase e keni parë në shumë materiale në media. Këto janë filmat e së ardhmes, ku fëmijët shohin 360 gradë ato që ndodh në këtë film, dhe ne po sjellim dy nga profesorët më të mirë të si prodhojnë këto lloj videosh, si prodhojnë këto lloj filmash. Ata do jenë përreth 4-5 ditë në Tiranë dhe do mësojnë fëmijët, por dhe gjitha moshat, por kryesisht fëmijët, do të thënë se si realisht realizohen këto lloj filmash, se si me çfarë teknika realizohen, se si në kushte pak më të thjeshta mund të realizojnë, se si mund të shohin, se si mund të distribuojnë nesër pas nesër. Do me thënë që kjo fëmijëve ose të rinjve t'i kthehet një pasion i ri, përveç se të bëhet film, po të bëhen filma VR, dhe janë filma të cilat ose janë video të cilat për hir të së vërtetës kuotohen shumë, janë video të cilat paguhen shumë qofse bëhen, do me thënë janë një zanat i ri i të bërit industri kreative. Dhe fëmijët, gjithkush që do të ketë kuriozitetin, ka mundësinë që ta shohë se si është realizuar e të kuptojë ato që fshihet pas. Patjetër. Atë gjithë procesin, duke dhënë kështu edhe një ngacmim, ndoshta një ngacmim se si për atë që dikush mund të zgjedh si profesion në të ardhmen. Një projekt të cilin e vlerësova jashtëzakonisht është Kinolagje. Emri i përzgjedhur me shumë kujdes të tregon që në krye të herës se në lagjet e Tiranës apo edhe në të Shqipërisë. Do të vendoset kinemaja. Po. Atëherë ne kemi dy projekte më saktë që lidhen me kineman që janë të tanishme, domethënë të ditëve të fundit. Një patjetër është Kinolagja. Kinolagja është një hapësirë në përlagje të caktuara të qytetit, aty ku njerëzit mblidhen, njerëzit kalojnë kohën mbas ditëve. Ne do t'i çojmë kineman. Do t'i çojmë kineman të shohim filmat kryesisht shqiptar, sepse kemi bashkëpunim shumë të mirë me arkivin qendror të filmit dhe me qendrën kombëtare të kinematografisë. Filma shqiptar të para 90-s apo të para dhe të mbas 90-s, janë ato filma, është repertori ose arkiva jonë më e mirë e filmeve shqiptar, dhe ato filma që sot janë të restauruar, që shumë njerëz mase si kanë parë në këtë cilësi dhe në të po në cilësinë edhe vizuale, por edhe të ne do të sjellim në përlagjet e Tiranës. Ajo do të një mazdite festive ku do shifet film, do festohet mas filmin, do mblidhen komunitetet me njerëz, me artistë, me njerëz cilët personalitetet fushës të kinematografisë. Kështu që ajo do zhvillohet nga lagje në lagje. Por projekti akoma më i madh dhe më i rëndësishëm që ne kemi për kinemat është hapja ose rivitalizimi kinemave të qytetit që kanë qenë dikur, kinema Agimi, kinema Max Vejlo në Laprak dhe kinema tjera në të ardhme, por këto dy kinema sot dhe të divinë komunitetit, lagjeve ku ato janë fizikisht, por përse gjithë qytetit, sepse kinema Agimi është në qendër të qytetit, është një kinema e cila ka një histori prej vitesh, por sot ajo kthehet jo vetëm si kinema, ato janë si qendra tani, qendra për të rinj, qendra artistike, qendra ku do zhvillohen një sër aktivitetesh, do ketë përveç kinemas mund të ketë shfaqje teatrale, mund të ketë ekspozita fotografi, ekspozita pikture, mund të ketë performansa ndryshme artistike, mund të ketë pse jo festa, mund të ketë
konferenca, do më të gjitha gjërat e mundshme, do më të gjitha gjërat elementet të cilin mund ta sjellim publikun, mund të sjellim të rinjt ose të gjitha moshat në këto hapësira. Dhe duke sjellim këto hapësira i largojmë nga një s'duat përmend që i largojmë nga lokalet, por që i largojmë nga një jetë jo aq produktive, jo aq kreative sa çduam ne ta afrojmë. Minimumi që bëhet është të kenë një mundësi të re, një hapësirë të re që mund ta zgjedhin për të kaluar një pasdite apo më tepër se kaq, duke patur parasysh që projektet janë të vazhdueshme edhe të njëpasnjëshme. Për të gjithë personat që sjellin projektet tek ju. Ju i mbështesni me të gjitha lehtësirat e nevojshme, apo ka edhe një buxhet që shoqëron projektin, apo është në varësi të projektit, në varësi të asaj që propozohet? Shko, ne jemi pjesë e Bashkisë Tiranë, dhe Bashkia Tiranë ka një sër detyrash, dhe një sër instancash të cilat mbështesin projektet ndryshme. Do më duke fillu nga projektet kreative, projektet inovatore, projektet sociale, gjitha me radhë. Patjetër agjencia jonë ka atë halkën e vetë të cilat mbështet ide ose projekte që lidhen me industrinë kreative. Mënyra se si ne mbështesim është gjithmonë e raportuar me detyritë të tjera të bashkisë. Do me thënë, ne duke qenë se punojmë të gjithë si ekip, bëjmë një, do me kur mbështesim në ekip dhe ne mund mbështesim zërat caktuar, një detyri tjetër mund mbështesim disa zërat caktuar. Do me rëndësishme është që të gjithë njerëzit ose të gjithë ato organizmat cilët kanë ide ose kanë që duan të kontribuojnë për qytetin dhe për shoqërinë, është e sigurt një gjë, është e sigurt që do t'i mbështesim në total Bashkia Tiranë. Por se si secila drejtori vendos ti të kanalizoj mbështetjen e saj, pastaj varet në varësi të projektit. Kështu që nuk është se ka një formulë të caktuar, a i mbështesim me buxhet apo jo. E rëndësishme është që i mbështesim që ajo të bëhet si projekt dhe të vi qytetit sa më afër. Padyshim, kjo është shumë e rëndësishme. Keni patur jo pak bashkëpunime edhe me personalitetet të huaja të vinë në Shqipëri, sjellin eksperiencën e tyre. Po, gjithmonë që momenti që u hap agjencia, gjithmonë kemi pas një konsulencë ose një bashkëpunim me ekspertë huaj. Domethënë ne që kur e hapëm me agjencinë, e hapëm me një projekt huaj, që ishte projekti Mikrofoli, që ishte huazuar nga Franca, nga Parisi, dhe ishte një nga projektet që i cili nga rezultoi shumë i suksesshëm dhe pasi e kishim për 6 muaj të huazuar nga La Villette në Paris, sot dhe presim që ne atë ta blejmë dhe të tjeti përhershëm në Shqipëri. Dhe ishe një konsulencë e vazhdushme me stafin francesë për të sjedhë, ndëmë për të adoptuar njësoj si që adoptojt në gjithë metropolet e tjera të botës ku ishe e vendosur Mikrofoli. Tani, momentalisht, ashtu si që e thatë dhe ju, ne po vazhdojmë bashkëpunimi me ekspertë dhe konsulentë tuaj. Dhe një nga proceset që është në punë e si për tani, është nërtimi i strategjisë të industrisë kreative. Dhe vetë një strategji e cila do funksionoj për të paktën një afat 5 vjeçar, se si kjo industri në qa hapash duhet të eci, për të qënë gjithmonë e më produktive, për të qënë gjithmonë më eficiente për ata njerës që janë pjesë kësa industrie, për dhe dhe qytetit. Kështu që dhe për këtë strategji cilën kemi filluar punën, gjithashtu përpunohet me ekspertë shqiptarë pa tjetër, që njofin ambientin dhe njofin realitetin shqiptarë, për dhe me ekspertë nga më të mirë të huaj për të bërë, për të marë eksperiencën e tyre dhe për të bërë diçka cilën do zgjasë dhe dhe mirë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme se duke ditur që agjencia do të ketë vijë shmëri, të jep edhe qetësinë, por edhe motivimin e mjaftueshëm që projekti të cilin e vendos si të parin, edhe gjithsecili e propozon me kënaqësi më të madhe, merr të gjithë mbështetjen nga ana juaj, do të ketë atë vijë shmërinë që kaq shumë e dëshiron gjithsecili. Të falenderoj shumë. Ju falenderoj edhe unë. Bukur, Agjencia e Industrisë Kreative ju pret, kështu që në qoftë se keni një ide që sjell risi, dini ku të trokisni. Vazhdim të mrekullueshëm. Miropafshim.